Prej tre ditë atmosfera politike është tensionuar nga debati nëse ligji vetingut pjesë e paketës shëshyruese për lirim në rrugës se zbatimit të reformës në drejtësi mund apo jo të miratohet me njëherë, apo duhet të pres hyrje në fuqit të kushtetutës. Ndërkomtarët të interesuar për të silë sa më shpet në tiran operacionin ndërkomtarë të monitorimit, por edhe për të shkruar rekomandime pozitive në progres raportin e vjeshtës për Shqiprin, kërkojnë miratimin e shtatë ligjeve prioritare me njëher por ndryshe mendon partia demokratike cila e konsideron antikushtetues miratimin e ligjeve në një ko kur ende nuk ka hyrë në fuqi kushtetuta e re. Ndryshimet kushtetues e u miratuan dje në fletoren zyrtare dhe hyrë në fuqi në 11 gusht. Kjo është si pas pëdës dita kur mund të miratuen ligjet shëqyruese që implementojnë këto ndryshime. Pëdë për dorë këse rade kartën e e kushtet shmëris për të shtyrë të pakten edhe dy jatë miratimin e ligjit të vetingut që fillon spastrimin e gjysorit nga prokuror dhe gjyshtar të korruptuar. Nuk djetë se përse në këtë rast partia demokratike nuk silët si kundur ka bërë në një rast të njashëm, kur ajo ishte njësë tale një paket e ndryshime shku shtetuese, pikërisht për dekriminalizimin. Fakti që në 17 vjetor 2015, PD nuk u shqetsua për zbatimin e doktrinës kushtetuese, kur miratoj dekriminalizimin dëshmon se kse rade mungon konsensusi më shumë se sa rafshi kushtetues. Dhjetorin e viteve kaluar, jo të kaluara kur ajo vetë dëshironte me ngulm zbatimin e menjëhershëm të ligjit të dekriminalizimit të kërkuar prej saj, PS-ja dha këtë konsensus duke mbyllur një sy për anën procedurale. Duket se në këtë rast, kur zbatimi menjëhershëm i reformës në drejtësi është kërkesë e ndërkombëtarëve dhe e majorancës, Partia Demokratike është më e angazhuar të gjej kletëcka juridike për ta spostuar, sesa të jap konsensus për të miratuar ligjet e zbatimit të reformës në drejtësi.